تمسك بحبل الله واتبع الهدى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Me emrin Allah të fillojmë, Allah në falenderojmë, salavatet dhe selamet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ja dërgojmë, familjes së tij të pastër, shokëve të tij besnik, dhe të gjithë atyre që e ndjekin këtë rrugë deri në ditën e gjykimit. Lutim Allahun dhul xhelal këto kuvende të dijes t'i bëj kuvende të bereqetshme, ku zbret mëshira e Allahut, na kaplojnë na mbulojnë me lekët me flatrat e tyre, na përmend Allah subhanahu taala tek melekët e tij, dhe kur të çohemi prej këtij mexhlisi të çohemi me mëkate të falura. Herën e kaluar i kemi shpjeguar vargjet ku autori ka thënë Xehmiu gjithashtu të djathën e Allahut e mohon, por dy duart e tij japin dhe për herë krijesave udhëron. Pra kemi përmend ajete kuranore, hadithe profetike, ixhma të dietarëve se Allahu dhul xhelal i ka dy duar ashtu siç i takon lartmadhërisë së tij, pra nuk u përngjajnë duarve të krijesave të tij. Autori vazhdon dhe thot në poemën e tij të begat: "Wa qul yanzilu al-jabbaru fi kulli laylatin bila kayfa jalla al-wahidu al-mutamaddahu." Thuaj, mbizotruesi Allah zbret për çdo natë, pa pyetur si u madhëroft i pashoqi i lartë. Fjala e autorit: thuaj, mbizotruesi Allah zbret për çdo natë, po të drejtohet ty që je i kapur për Kur'an dhe Sunet, që ta thuash me gjuhë këtë gjë dhe ta besosh me zemrën tënde dhe të mos kesh as pak më dyshje se Allahu subhanahu taala zbret çdo natë në qiellin e kësaj bote. Autori në këtë varg e ka pohu cilësinë e Allahu subhanahu taala, cilësinë e zbritjes, ashtu siç takon lartmadhërisë së tij. Hadithet që flasin se Allahu dhul xhelal zbret janë hadithe të shumta, janë hadithe mutawatira. Pra hadithe që kanë arrit shkallën më të lartë të saktësisë. Hadithi mutawatir është ai hadith që transmeton një grup i madh transmetuesish, që nga fillimi i senedit apo zinxhirit i transmetimit deri në fund. Ky numër i madh transmetuesish e bën të pamundur që këta me ra në ujdi për me gënjy. Çdo herë domethënë prej fillimit deri në fund e kanë transmetuar njerëz të shumt këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se këto hadithe janë hadithe me saktësinë më të lartë, e ka përmend këtë gjë Ibn Taymija në Majmu'ul Fatawa, po ashtu Ibn Qayyim në Sawaiqul Mursala dhe dietar të tjerë. Madje Ibn Taymija e ka një libër Sharh Hadith an-Nuzul, komentimi i hadithit të zbritjes, pra zbritjes së Allahut subhanahu wa taala. Tani zbritja është cilësi e Allahut. Mirë po, a është cilësi veprore apo cilësi qenësore? Fol? Veprore. Një libër ki dhurat. Pra është cilësi e Allahut, cilësi veprore, të cilën Allahu e vepron sipas vullnetit dhe dëshirës së tij kur të doj ai. Qëndrimi e Ehlusunetit në emra dhe cilësitë e Allahut bazohet mbi dy baza. Baza parë, pohimi pa përngjasim. Pohimi pa përngjasim. El-ithbatu bila temthil. E dyta, lartësimi pa mohim. Pra et-tenzihu bila ta'til. Çka i bjerë kjo? Pohimi pa përngjasim, pra ne ja pohim Allahu dhul xhelal ata emra dhe ato cilësi që Allahu ja ka pohu vetës. Po ashtu ja pohim Allahut ata emra dhe ato cilësi që ja ka pohuar më i ditur i rreth Allahut, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pra i pohojmë, mirë po nuk i ngjasojmë me cilësitë e krijesave. Baza e dytë, lartësim pa mohim. Pra e lartësojmë Allahun dhul xhelal nga çdo emet, por pa ja mohuar Allahut cilësitë e tij,
ja pohojmë ashtu siç ka pohuar Allahu vetës së tij, apo i ka pohuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këto cilësi në hadithet e tij të vërteta. Mirë, ato grupe që i mohojnë cilësitë e Allahut, çfarë thojnë vallë për këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se Zoti i lartëmadhëruar zbret çdo natë në qiellin e kësaj dynjaje. S'kan qysh me mohu, se tham, është hadith që ka shumë rrugë të transmetimit, është hadith mutawatir. Nuk ka mundësi me mohu, mirë po e kanë shtrembëru. Çka kanë thonë? Kanë thonë, nuk zbret Allahu, po zbret mëshira Allahut. Të tjerët kanë thonë, nuk zbret Allahu, po zbret urdhri i tij. Të tjerët kanë thonë, nuk zbret Allahu, po zbret ndonjë melek i tij. Pra, e kanë shtrembëru hadithin e vërtet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë si ti kundër përgjigjemi këtyre grupeve? Nëse e lexojmë hadithin me vëmendje, do ta kuptojmë se hadithi, të cilin do ta lexojmë, u jep kundër përgjigje atyre. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, yanzilu rabbuna tebaraka wa ta'ala kull lejletin ila as-sama'i dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir. Allahu i lartëmadhërisëm, pra Zoti ynë i lartëmadhërisëm, zbret ashtu siç i takon madhërisë së tij çdo natë në qiellin e kësaj bote në të tretën e fundit të natës. Kështu është hadithi. Vazhdon dhe thot: Yaqul, tash Allahu po thot. Deri tash ishte hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thënia e tij, tash është hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po fjala e Allahut, hadith qudsi. Thot Allahu dhul jalal: Men yad'uni fa astajib la. A ka kush që më lutet e ti përgjigjem? Men yes'aluni fa u'tiya. A ka kush që më lut diçka, më kërkon diçka që t'ja jap? Men yastaghfiruni fa aghfir la. A ka kush që më kërkon falje për mëkatet që i ka bërë që unë ta fal? Tash, a ka mundësi një gjë të tillë me thonë mëshira Allahut me thonë, a ka kush më kërkon falje ta fal? Apo a ka mundësi me thonë meleku, a ka kush që ka bërë mëkatet e më kërkon falje ta fal? Jo. Atëherë kuptuam se ai që zbret realisht është Allahu subhanahu wa taala dhe ne e besojmë një gjë të tillë. Pra nuk zbret as mëshira Allahut, as urdhri i tij, as ndonjë melek, mirë po zbret vet Allahu subhanahu wa taala. Fjala e autorit ku ka thonë mbizotruesi, arabisht el-Jabbar. El-Jabbar është një prej emrave të Allahu subhanahu wa taala që është përmendur në surën El-Hashr. Do ta lexojmë ajetin. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-Maliku al-Quddusu as-Salamu al-Mu'minu al-Muhaiminu al-Azizu al-Jabbaru al-Mutakabbir. Pra, el-Jabbaru al-Mutakabbir është përmend se prej emrave të Allahut është edhe mbizotruesi, pra el-Jabbar. Fjala e autorit, pra ne përmendim një herë vargun, pastaj çdo fjalë të tij po e shpjegojmë. Fjala e autorit pa pyetur si. Pra, Allahu i lartëmadhërisëm zbret ashtu siç i takon madhërisë së tij. Ne nuk e dim mënyrën se si zbret ai. Andaj nuk themi si zbret, mirë po një gjë të tillë e pohojmë se Allahu dhul xhelal zbret pa i dhënë formë dhe pa përngjasuar këtë zbritje. Duhet me tërheq vretjen se fjalët e ulemave islam ku kanë thonë pa pyetur si, nuk e kanë pas për qëllim që me mohu se zbritja Allahut ka mënyrë apo formë. Mirë po, pa pyetur si, kanë dashur me tregu që ne nuk e dim, do më thonë, mënyrën se si zbret. Mirë po, faktin që ai zbret e dim të gjithë. Mirë po, mënyrën se si zbret nuk e dim. A jam i qartë. Allahu zbret dhe zbritja ka formë. Mirë po, formën se si është ne nuk e dim. Ja lajmë dijen Allahut subhanahu wa taala. Fjala e autorit u madhëroft
Pra Allah është i cilësuari me atributet e lavdërimit, përsosërisë dhe madhërisë. Allahu i lartësuar e lavdëron veten e vet. Bile pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Laysa ahadun ahabba ilayhi al-madhu min Allah." Askush nuk e do lavdërimin më shumë se sa Allahu i lartësuar. Min ajli dhalika madaha nafsuhu. Për këtë arsye Allahu e ka lavdëruar veten e tij. Pra ne pohojmë se Allahu i lartësuar zbret e nuk zhytemi duke menduar se si zbret. E kështu veprojmë me të gjitha cilësitë e Allahut që i ka përmendur në Kur'an apo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithe. Kështu që zbritja si zbritje për ne është e njohur. Gjithsesi e dim të gjithë çka i bën zbritje. Mirë, po mënyra se si zbret nuk e dim. Për këtë arsye Imam Maliku ka thënë kur është pyet për el-istiwa, për lartësimin e Allahut mbi arsh, ka thënë el-istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul. Lartësimi i Allahut mbi arsh është i njohur. Mënyra se si është ngrit, është lartësuar, është e panjohur. Atëherë themi, zbritja e Allahut në qiellin e kësaj bote është e njohur. Mënyra se si zbret është e panjohur. E kemi obligim me besu dhe kemi të ndaluar me pyet se si zbret Allahu subhanahu wa taala. Fjala e autorit i pashoqi, pra arabisht el-wahid. Kjo është prej emrave të Allahut, pra el-wahidul ahad, i vetmi, ai i cili është një. Allah është i vetëm në veten e tij apo në qenin e tij, në emrat dhe cilësitë e tij, dhe është i vetëm dhe i pangjashëm në veprat dhe adhurimin të cilin ja kushtojnë të tjerët Allahut subhanahu wa taala. Wa huwa al-wahidul qahhar. Dhe ai është i vetmi, i pashoqi nga dënimtari. Kështu thot Allahu subhanahu wa taala në Kur'an. Fjala e autorit i lartë, pra për Allahun. Pra, qoftë madhështor dhe i lartë madhërisëm Allahu subhanahu wa taala. Vazhdon autori dhe thot: ila tabiqi dunya yamunnu bi fadlihi fa tufraju abwabu as-samai wa tuftahu. Në katin e dynjas zbret me plot mirësi. Dyert e qiellit zbulohen e hapen për plot begati. Fjala e autorit në katin e dynjas, pra në qiellin e kësaj bote. Emërtimi i qiellit të kësaj bote si kat është i bazuar në fjalën e Allahut të lartësuar. Alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa. Thot Allahu, a nuk e shihni se si Allahu i ka krijuar 7 qiell kat. Pra, autori, siç e kemi përmend, edhe selefët tanë, edhe në shprehjet e tyre janë bazuar në Kur'an dhe në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, disa vargje i ka marrë prej haditheve, disa vargje i ka marrë prej ajeteve kuranore. Fjala e autorit zbret me plot mirësi. Pra, Allahu zbret për mi begatu dhe mi dhanë të mira robërve të tij në sajet të bujarisë të cilën Allahu subhanahu wa taala e ka. Pra, a ka kush më lutet, t'ju përgjigjem, a ka kush më kërkon diçka, t'ja jap, a ka kush më kërkon falje, ta fali, nga se Allahu për emrave të tij është edhe El-Mennan. Pra, ai i cili është begatues i madh dhe jep shumë. Fjala e autorit, dyert e qiellit zbulohen e hapen për plot begati. Pra, zbulohen dhe hapen dyert e qiellit që zbret mëshira dhe falja Allahu subhanahu wa taala dhe gjithashtu të ngjiten veprat e mira të cilat i bëjmë tek Allahu subhanahu wa taala. Andaj është e udhës që besimtari në këtë kohë ku zbret Allahu i lartësuar të jetë zgjuar, të jetë duke lexuar Kur'an, apo duke fal namaz, apo duke i kërkuar Allahut nga të mirat e kësaj bote dhe të ahiretit. Nëse ty të kanë mshel dyrt, këtë dunja ti ka mshel dyrt, dije se dyrt e Allahut janë të hapura. Kërkoje Allahut nga të mirat e kësaj bote dhe të ahiretit, nga se nëse Allahu kret dhe jep me bollok, asgjë nuk paksohet nga pasuria e Allahut subhanahu wa taala. Autori thot:
Yaqulu ala mustaghfirun yalqa ghafiran wa mustamnihun khayran wa rizqan fayumnahu. Ai thot, autori thot se Allah ka më thon. Ai thot, a ka kush kërkon falje që falësin ta takoj? A ka kush kërkon rizq e mirësi që ato t'i adhuroj? Pra, fjala e autorit që falësin ta takoj, këtë ka përmend një prej emrave të Allahut që është El Ghaffar. Po ashtu El Ghafur edhe Ghafir. Tri emra me kuptim të njëjtë që Allah është falës i madh e kështu me radhë. Këtë emër e gjejmë në Kur'an ku thot Allahu: "Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada." Vërtet unë jam falës për atë që pendohet, beson, bën vepra të mira dhe pastaj qëndron në rrugën e drejtë. Po ashtu thot Allahu dhul Xhelal: "Ghafiri dhanbi wa qabili at-tawbi shadidil iqabi dhit taul." Falësi gjunaheve, pranuesi i pendimit, që dënon ashpër, si dhe zotëruesi i të mirave. Pra, në këto dy ajete është përmend emri i Allahut Ghafir edhe El Ghaffar. Fjala e autorit, a ka kush kërkon rizq e mirësi? A ka kush kërkon rizq e mirësi? Pra, kush ja kërkon Allahut të rizqun dhe mirësitë e kësaj bote dhe të ahiretit, do ta gjejë se Allahu dhul Xhelal ka mirësi dhe të mira për të gjithë. Fjala e autorit që atë t'i adhuroj, pra kush i kërkon Allahut, Allahu i jep atij gjërat të cilat ja kërkon. Vazhdon autori dhe thot: Rawa dhaka qaumun la yuraddu hadithuhum. Ala khaba qaumun kadhabuhum wa qubbihu. Atë përcollën njerëz besnik, të cilëve fjala s'u refuzua. Ka humbur kush i përgënjeshtroi ata edhe u pështrua. Pra, atë përcollën njerëzit besnik. Për kanë ka fjalën? Pra hadithin që Allahu zbret e kanë përcjell njerëzit besnik dhe të drejtë. Kush? Sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ata të cilët e kanë shoqëruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, njohësit më të mirë të Kur'anit dhe Sunetit, njohësit më të mirë të fesë së Allahut, njohësit më të mirë se çka ka dashur Allahu me thonë me fjalën e tij dhe çka ka dashur me thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me fjalët e tij. Andaj, me qenë se sahabët i kanë marrë hadithet dhe ajetet e emrave dhe cilësive të Allahut në pamjen e tyre të jashtme, ashtu edhe ne veprojmë. Pra, njerëzit besnik si sahabët, tabiinët, pastaj gjenerata që i ka taku sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe imamët e famshëm të Islamit. Transmetimet e tyre gjenden në koleksionet e haditheve as-Sahih wa Sunan wal Masanid. Në këto koleksione të haditheve i gjejmë këto hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Fjala e autorit ku thot, të cilëve fjala s'ju refuzua. Si t'ju refuzohet fjala sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku ata kanë fol atë fjalë që i kanë dëgjuar prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Bile siç tham, yarhamukallah, këto hadithe janë hadithe mutawatira, hadithe të shumta që kanë arrit shkallën më të lartë të saktësisë. Ibn Kaimi i ka tubu më shumë se 30 hadithe të tilla nga më shumë se 30 sahabë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj ne i besojmë haditheve të Rasulullahut dhe fjalëve të sahabëve dhe jo keq interpretimeve të njerëzve të mëvonshëm. Fjala e autorit dhe po e përmbyllim, ka humbur kush i përgënjeshtroi ata e u pështrua. Pra autori në këtë varg po bën lutje kundër atyre që Allahu domethënë mi humb në këtë botë. Nga se të tillë dhe kanë mohu hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hadithe këto të cilat janë hadithe mutawatira dhe kanë bë analogji të prisht duke e krahasuar Allahun me krijesat, pastaj edhe i kanë mohu cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Ky pra është besimi i Sunetit rreth kësaj cilësie të Allahut. Ne duhet së pari të mësojmë, pastaj të besojmë dhe kjo cilësi e Allahut të lë gjurmë tek jeta e besimtarëve. Mos harrojmë se i kemi dy zbritje. Një zbritje që është çdo natë,
siç e morëm hadithin, edhe një zbritje tjetër po thot natën e Kadrit. Ditën e Arafatit. Do të thonë natën e Kadrit futet tek çdo natë tjetër. Mirë. Qëllimi ishte për ditën e Arafatit, edhe ti e keni libër dhurat. Pra, kjo tregon çfarë vlere ka dita e Arafatit. Nuk ka ndonjë moment, ndonjë rast kur Allahu zbret gjatë ditës pos në ditën e Arafatit. Dhe mburret para melekëve të tij me haxhit të cilët janë në haxh. Nga sa ata janë të lodhur, të raskapitur, i ka pluhuri dhe Allahu dhul xhelal krenohet me këta adhurues të Allahut para melekëve të tij. Lutim Allahun dhul xhelal të na jap dije të dobishme dhe të na mundsoj të punojmë atë të cilën e mësojmë. Alhamdulillahi rabbil alamin.